Pas një fundjate intensive në plazh, duhet pa tjetër të vija të glami që të bëja pastrimet e lëkurës, sepse kam ndinjur kështu vetëm për balë djelit. Edhe në njëherë lëkura në verë ka nevojë për më shumë trajtime, për më shumë kujdese sa në dimër, sa jemi të ekspozuar gjatë gjithë kohës ndaj rrezeve të dëmshme të djelit, pavarësisht se përdorim shumë pse po thoj kështu gjëra, po prap pastrimi është shumë i nevojshëm. Sot do bëj terapi me enzima. Që njësë me këtë procesin e parë që është pastrimi i lëkurës me hidrofacial. Hydrafacial. E të ndryshë. Unë e shijoj gjithmonë shumë këtë lloj trajtimi. Përveç sa marr gjithë përfitimet në lëkurë, edhe relaksohem gjatë gjithë kohës që zgjat trajtimi. Mos harroni edhe një herë, duhet patjetër që të kujdeseni për veten edhe tani në verë, madje glamja ka bërë edhe më të thjeshtë akoma, sepse nuk keni nevojë të jeni detyrimisht në Tiranë për të kujdesur për lëkurën, po mund të jeni edhe në palas ose në çdo plazh të jugut, shkoni me vrap në palas te glamja dhe bëni trajtimet që ju nevojiten. Ka shumë lloje trajtimesh, të gjitha që sugjerohen të bëhen gjatë periudhës së verës, si kjo enzima që bëra unë, pastrime fytyre, trajtime trupi, është ajkuni për shembull, pajisja e ajkunit në palas, është amskalpti, që të bëni muskuj edhe të dilni në plazh të bukura, ka fillera, ka botox, ka shumë trajtime. Unë do ju jap një listë, shikni aty edhe ku gjeni veten, me vrap në palas edhe kujdesuni për veten. Ju dua.